Në seancën e kuvendit të Serbisë më 25 nëntor pati shtyrje dhe përleshje mes përfaqësuesve të mazhorancës dhe atyre të opozitës. Përveç deputetëve, në incident u përfshin edhe ministra të qeverisë, ndërsa sigurimi i kuvendit i ndante ata. Deputetët opozitar më herët kishin kërkuar që kuvendi, në të cilin po diskutohej për buxhetin, të votojë për mosbesimin e qeverisë pas aksidentit në Novi Sad ku humbën jetën 15 persona. Megjithatë, mazhoranca e refuzoi atë propozim. Gjatë transmetimit të seancës parlamentare nuk u pa qartë se si filloi incidenti, pasi fonia ishte e fikur, prandaj nuk mund të dëgjohej se çfarë po i thoshin deputetët njëri tjetrit. U pa që deputetët e partisë në pushtet dhe të opozitës po ndaheshin nga sigurimi i kuvendit. Vendit, ndërkohë që goditeshin, tërhiqeshin, shtyheshin, lageshin me ujë dhe qëllonin njëri tjetrin. Kryetaria e kuvendit, Ana Brnabić, pas incidenteve akuzoi opozitën për përpjekje për uzurpim të dhunshëm të pushtetit, ndërsa deputeti i Frontit të Gjelbër e të Majt, Radomir Lazovic, deklaroi se incidentet nisën pasi ai tentoi të ngjiste një poster me mesazhin "Duart tuaja janë të përgjakura" pranë vendeve të ministrave në sallën e kuvendit. Ky është një slogan proteste, pasi javët e fundit është kërkuar përgjegjësi politike dhe penale për aksidentin në Novi Sad. Ai tha se pas kësaj, atë e sulmoi ministri i shëndetësisë, Zlatibor Lončar, dhe pas një shtyrje me të, siç pretendon Lazovic, ndodhi përleshja e përgjithshme në sallën e kuvendit.